Komisioni Kuvendor i Rendit dhe Ishishit ka thirrur për të sqaruar mbi veprimet e forcave speciale në Lazarat ministrin e Rendit Igli Tolska. Ministri ka renditur në raport një numër ngjarjesh kriminale të ndodhura para dhe pas 97-s, si dhe emrat e disa individëve nga Lazarati si autor të dyshuar apo të dënuar në mungesë. Ndërsa për ndërhyrjen e Reneas në komunën e Lazaratit ku mbetën të plagosur dhe 5 persona, ndërta vetëm njëri arrestuar si shpallur në kërkim, ministri ka këmbgulur se në lokal është qelluar ndaj forcave Renea dhe më pas blut janë detyruar të përgjigjen. Nuk mund të kundërshtohen forcat e policisë, aq më tepër të përdoren akte dhune apo të qëllohet me armë ndaj tyre. Kjo është i çështje që prokuroria ka nisur hetimin. Kosta e për të realizuar këtë aksion ka qenë shumë e lartë, duke qenë katër qytetarë pa fajshëm. Asnjëri nga ata që janë kërkimin e kanë dhënë. Qytetarë pa. Së dyti, rezulton nga informacionet tona që atje ka ti kalim të kompetencës edhe të ligjit. Ka patur një situatë terrori në tërë fshatin, nuk mund ta thotë askush. Si pas kryetarit të komisionit Nëritan Ceka dhe 3700 banor të Lazaratit mbahen peng për shkak të disa personave të inkriminuar dhe për këtë policia dhe ministria duhet të mbajnë përgjegjësi. Unë kam vetëm pyetje, zoti ministër, si është e mundur që një shtet ku keni 12.000 policë, ku keni armë, ku keni helikoptera, ku keni ligjin me vete, ku gjykatat veprojnë, ku ekonomia ecë, ku transporti është i hapur, ku po integrohemi në Europë, dhe ky është i vetmi vend në Europë që është jashtë kontrollit policisë. Kjo është pyetja e vetme ime.